si të realizojm një Instagram story pak më ndryshe nga ato klasikët e zakonshme. Hapim aplikacionin e Instagramit, shkojmë tek story, klikojmë tek galeria e fotografive dhe zgjedhim njërin nga fotot që neve na pëlqen. Unë zgjodha këtë se nuk e di pse, po këto dy ditët e fundit më pëlqen shumë ky portreti edhe mendova që shembullin ta bëjmë me këtë foton. Kështu që i kërkoj falje audiencës që e kanë parë të ripostuar shumë herë këtë portret. Pasi e zgjedhim foton e parë dhe e kthejmë diagonal, e rizgjedhim përsëri këtë foto, klikojmë mbi foto duke i ndryshuar kornizimin dhe e kthejmë në krahun e kundërt për të krijuar një kompozim interesant. Në krahun e djathtë të ekranit, në pjesën e sipërme ku ndodhen tre pikat, klikojmë Save për ta ruajtur në galeri. Pasi kemi ruajtur në galeri, e ripërdorim si sfond foton e krijuar më parë. I japim një çik sfokatur për të na fshehur pak poret edhe imperfeksionet. Më pas, shkojmë të teksti, zgjedhim formatin e parë fare që ndodhet e para, klikojmë një pik dhe duke i dhënë një zmadhim dhe me e bëjmë full screen, do më thëmë për të erësuar foton që dhe përdorim si sfond. E ruajmë për sëri në galeri dhe duke ri përdorë. Më pas, zgjedhim foton që kemi përdorë si sfond dhe kësa herë e vendosim në ball. Më pas, shkojmë të gifet edhe unë personalisht nuk i kam shumë qef të gifet, së dhe mos ja këto ornamentet që të vendos tani. Me gjitha to, këtë loj kompozimi do të sugjeroja për faqet të cilat reklamojnë bijuteri ose nail artist që publikojnë, thonë, do ishte një kompozim interesant që dhe audienca e tyre të marrin çik, pra fotoja të marrin çik vëmendje nga audienca. Pasi zgjedhim edhe këto vijat dekorative, foton tani e kemi gati, mund të vendosim edhe një bazë muzikore. Unë zgjodha këngën time të preferuar, por edhe mund mos vendoset. Zgjodha Enjoying Sorrow, a him. Dhe tekstin e këngës vendosim mbi foton kryesore. Mund ta mbuloj fytyrën ose ajo sipas dëshirës. Por këto është pra kjo vendosja e tekstit është opsionale, mund të qyçet, nuk ka problem. Ose mos jetë fare, kështu që punëm parë dhe më thoni në komente si realizuat